Në një prej momenteve më delikat në aspektin financiar, futbolli vendos kushtet qeverisë për ligjin e sportit. Premtimi i bërë nga kryeministri Rama afro 8 muaj më parë ende nuk është realizuar, ndërsa problemi kryesor lidhet me lehtësitë fiskale për klubet. Edhe pse me vetëm 50% e ekipeve elitare, Liga Profesioniste umblodh dhe përcaktoi pikat që do t'i paraqiten qeverisë për zbatim. Në të kundërt, nuk përjashtohet masa ekstreme e bojkotit të kampionatit. Ne tani kemi një takim në Këshill të Ministrave për këtë punë. Kështu që do shohim dhe ne do këmbgulim te kërkesat që kemi bërë. Pra, nuk të rriqemi nga asnjë nga kërkesat që kemi bërë. Pra, i qëndrojmë të gjitha kërkesat që nuk na janë plotësuar. Do rinegocojmë tani me qeverinë dhe me Ministrinë e Sporteve dhe të Financave dhe pastaj mbas diskutimeve që do kemi aty, do rishikojmë dhe vendimet për përshkallëzuar dhe qëndrimin ton lidhur me vazhdimin e kampionatit apo masa të tjera. Kërkesat u përcaktuar nga presidentët e Skënderbeu dhe Laçit dhe përfaqësuesit e Tiranës, Teutos e Luftëtarit. Në takimin e Ligës Profesioniste mungonin Flamurtari, Bylysi, Kuksi, Partizani e Vllaznia. Nëse zoti Libova që përfaqëson këtë ligë, që ne mendojmë se po e profesionaj, mund të marrë vendime bashkë me ne, që të shkojmë tek një bojkot se s'ka rrugë tjetër zgjidhje. Gjithë do të jenë këtu. Kto higjin gjithë, le të higjin, unë si imponë dhe të asnjëra pëse higa si. Unë jam njeriu që kam pagu gjitha taksa shtetit dhe shtetit për mund të vendor këtë sporti. Propozimi që ka ardhur nuk plotëson kushtet e futbolit, ndërsa aparat që e privati në formë donacionës, duhet gjithur forma ligjore që egzistojnë, që mund t'jenë, që të mos statohen. Tu duhet të urem i gjithë dhe vendosim, sepse ju kërkoni bojkot apo jo bojkot, kjo nuk është një vendim që meret nga një piesë, sepse ndalimi i kampionatit duhet tjetë për mendimin tim një rast që nuk është i pamundur, po duhet tjetë një rast në fund të përpjekjeve tona institucionale dhe konstruktive për të bërë diçka. Vendimi final i futbollit deri në rrezikun e bojkotit do të merret vetëm pas takimeve në Këshillin e Ministrave dhe ecurisë së bisedave me Ministritë e Sportit dhe të Financave.